Në këtë 10 vjetor, ne rikonfirmojmë se procesi integrimit evropian mbetet një nga qëllimet kryesore të politikës e jashme të Republikës së Kosovës. Në këtë drejtim, ne besojmë fuqimisht që institucionet e bashkimit evropian do të vazhdojnë të bëjnë gjithçka që munden për të mbajtur perspektivën evropiane edhe të rajonit ton, por përsaqërisht të Republikës së Kosovës, edhe për të gjithë rajonin, dinamike, konkrete dhe të arritshme. Pra ne duhet i bëjmë detyra tona, por edhe bashkimi evropian pastaj duhet të na takoj kur ne i përfundojmë detyra tona. Unë besoj fuqimisht se pjesa e rëndësishme dhe më e rëndësishme në të vërtetë, ku bashkimi evropian duhet të përqendrojë politikën e saj të jashtme, është procesi i zgjerimit. Përfshirja e sa më shumë vendeve në familjen evropiane do të mundësoj vendeve të tilla që të arrijnë jo vetëm reformat në ekonomi, por edhe krijimin e demokracisë dhe forcimin e sundimit ligjit. Por në anën tjetër, ditë më parë gjithashtu u paraqit dhe u publikua edhe strategjia për gjerim e bashkimit evropian. Për herë të parë, Republika e Kosovës është pjesë e Ballkanit Perëndimor, pra në strategji, në hyrjen e strategjisë, në pjesët vazhdueshme të strategjisë flitet për integrimin e 6 vendeve të Ballkanit të Perëndimor. Pra aty bën pjesë edhe Republika e Kosovës. Dhe për mua dhe për të gjithë ne duhet të jetë një njohje indirekte edhe nga vendet të cilat ende nuk e kanë njohur pavarësinë e Republikës së Kosovës edhe në Bashkimin Evropian. Dy aspekte tjera të rëndësishme nga strategjia e publikuar ditë më parë janë edhe çështja e dialogut, si dhe ndoshta formulimi më i saktë që kemi pasur ndonjëherë, një marrëveshje juridikisht e obligueshme për Republikën e Kosovës dhe Republikën e Serbisë. Pse po e them këto janë dy aspekte të rëndësishme? Sepse për herë të parë rrugët e integrimit evropian, procesi integrimit evropian është të ndarë për Republikën e Kosovës dhe për Republikën e Serbisë, pra si dy proceset të ndara. Ne jemi vendi fundi që kemi nënshkruar marrëveshjen e stabilizim asociimit, një marrëveshje kjo e cila ka hyrë në fuqi 2 vite tani më. Kemi bërë përparime, por edhe shumë duhet për të bërë. Dhe për këtë shkak, edhe ne si qeveri kemi dinamizuar procesin në mënyrë që të ndërtojmë një momentum që në fund të vitit 2018 të aplikojmë edhe për statusin e kandidatit. Çështja e dialogut. Një marrëveshje juridikisht e obligueshme që asnjë vend nga Ballkani Perëndimor të mos ketë mundësi ta pengoj njëri tjetrin në antarësimin apo procesin e integrimit. Mendoj se tani kapitulli tjetër që po hapim, pra dekada e dytë duhet të karakterizohet me përfundimin e punës që kemi filluar, antarësimin në Bashkimin Evropian, antarësimin në NATO, antarësimin në Kombet e Bashkuara. Të ndryshme, kjo kushtetut është krijuar në bodrume të ndryshme nga njerëz të ndryshëm dhe ditëlindje tjetër, pra një ditëlindje keqe. Sepse problemi Kosovës ka filluar në 2012, pra, për shkak të ndalesës, për shkak të tërheqjes së perëndorisë osmane dhe trupat serbe kanë pushtuar dhe kanë ushtruar një brutalitet ndaj popullit. Dhe nëse dëshoni të dini më shumë, do të lexoni raportet e Fondacionit Carnegie nga Amerika. Dhe kjo është një raport mjaft shokues dhe është një austriak mjaft i famshëm, zotri Frank, kanë shkruar libra të mrekullueshëm rreth kësaj teme dhe është mjaft me interes që të lexohen. Dhe nuk duhet të harrojmë edhe ditëlindjen e parë. Nuk e dim saktësisht, por me njëra vetë më parë,